Suria, El Ankebut, Mekase, 69 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin Allahut, te gjith më shirë shmit, më shirë plotit Elif, Lam, Mim Vërtet mendoj njerëzit se do të lihen të thonë Ne besojmë, pauvën në provë Ne i kemi sprovuar ata që kanë qenë para tyre, në mënyrë që Allahu të daloj ata që thonë të vërtetën dhe ata që gënjejnë. A mos mendojnë ata që bëjnë vepra të këqija se do t'i shpëtojnë dënimi ton, sa keq që gjykojnë ata. Kush shpreson takimin e Allahut, ta di se dita e caktuar nga ai do t'a arrijë. Ai dëgjon dhe di gjithshka. Kush përpicjet? Përpicjet vetëm për të mire në vetë vetes, se Allahu në të vërtet, nuk ka nevoj për asgjë. Atyre që besojnë dhe bëjnë veprat të mira, me siguri që do t'u ashlyejmë të këqijat dhe do t'u japim shpërblim më të mirë se puna që kanë bërë. Ne, e kemi urdhëruar njeriun që të silet mirë me prinderit e vetë, dhe nëse ata të nxisin ty që të më shoqërosh mua në adhurim atë për të cilin ti nuk di asgjë atëherë mos i dëgjo ata tek unë do të ktheheni të gjithë e do t'ju lajmëroj për gjithë shka që keni bërë. Ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, me siguri do t'i radhisim në mesin e të mirëve. Ka disa njerëz që thonë, ne besojmë Allahun. Por kur vuajnë për çështjen e Allahut, e quajnë për ndjekjen prej njeriu, njësoj si dënimin e Allahut. Ndërsa kur u vjen fitoria prej Zotit tënd, ata me siguri do të thonë: Ne kemi qenë me ju. Vall, a nuk e di Allahu më së miri se çka në zemrat e çdo kujt? Sigurisht, Allahu i njeh më mirë ata që kanë besuar dhe hipokritët. Mohuesit u thon besimtarve. Ndiqni rrugën ton, e ne ather do t'i bartim gjunahet tuaja. Por ata nuk do të jenë në gjendje të mbartin nga gjunahet e tyre. Në të vërtet, ata janë gënjeshtar. Ata, mohuesit, do t'i bartin barrët e veta, e bashk me to, edhe barë të tjera dhe pa tjetër që do të pyjeten ditën e kiametit për gjithë shka që trilonin. Ne e dërguam nuhun të populli i ti, a i qëndroj të e kata një mi pa pesë djetë vjetë, e me gjithë atë, ata i përfshiu për mbytja duke qenë keqë bërës. Ne e shpëtuam nuhun së bashku me ata që qenë në barkë dhe e bëm shenjë për të gjithë brezat. Kujtoje Ibrahimin kur i tha popullit të vet: Adhuroni Allahun dhe friksojuni Atij. Kjo është më e mirë për ju, nëse e dini. Vërtet, ata që ju i adhuroni në vend të Allahut janë vetëm idhuj. Ju po shpifni gënjeshtra. Në të vërtet, ata që ju i adhuroni në vend të Allahut nuk kanë pushtet t'ju furnizojnë, andaj vetëm të kalahu kërkoni risk dhe adhuroni e falenderoni vetëm atë. Të ka i do të ktheheni. Nëse ju nuk më besoni, dijeni se edhe popujt e më parshëm i kanë quajtur gënjështar të dërguarit dhe se i dërguari ka për detyr vetëm që të shpalë qartazi. Valë a nuk e vërejnë ata se si Allahu e zë fil krijimin, pastaj, eri përsërit atë? Natyrisht, kjo është e lehtë për Allahun. Thuaj, u dhëtoni në për tokë, dhe shikoni se si aji e ka zën fil krijimin, pastaj, do të jetë Allahu aji që do të bëj krijimin e dytë, rindjalljen. Me të vërtet, Allahu është i fuqishëm rëndjalljen, për qdo gjë. A i ndëshkon këtë dëshiroj dhe më shiron këtë dëshiroj, tek a i do të ktheheni. Ndëshkimit të ti nuk mund të shpëtoni as në tokë e as në qiel, dhe përveç Allahut nuk keni as në mbrojtës, as ndihmës ata që mohojnë shpalljet e Allahut dhe takimin e Tij, pikërisht ata e kanë humbur shpresën në mëshirën Time dhe për ta do të ketë dënim të dhëmshëm. Populli i Tij nuk ishte tjetër përgjigje përveç se tha: Vriteni atë ose digjeni. Por Allahu e shpëtoi atë nga zjarri. Vërtet këtu ka shenja të qarta për njerëzit që besojnë. Dhe a i tha, ju, në vend Allahut, keni zgjedhur idhujt për shkak të dashuris mi disjush në këte jetë. Por në ditën e kiametit, do të mohoni njeri tjetrin dhe do të malkoni njeri tjetrin, streha juaj, do të jetë zjarri dhe nuk do të ketë për ju kur farë në dihë mësi. Luti i besoj ati dhe tha, un do të mërgoj të zoti im. Me të vërtet, a i është i plot fuqishmi dhe i urti. Dhe ne, i dhuruam ati, ishakun dhe Jakubin, dhe pasardhësve të ti, u dham profetsin dhe librin. Ne dham ati shpërblim në këtë botë, ndërsa në jetën tjetër me siguri a i do të jetë prej njerëzve të mirë. Kur luti i tha popullit të vetë, vërtet ju bënit të tila la përdi që askush para jush nuk ka bërë në botë. Bëni mardhënje me meshkuj, uzini pusia tyre dhe në tubime tuaja, bëni punët më të ndyra. Populli i ti nuk ishte tjetër përgjigje përveç se tha. Na e silë dënimin e Allahut, nëse thua të vërtetën. A i tha, O zoti im, më ndihmo kunder popullit që bën mbrapshti. Dhe pasi të dërguar i tan, i sodhen lajmin e mirë Ibrahimit, i than, Ne do t'i zhdukim banorët e këti dhe në sepse banorët e ti janë vërtet keqëbërës. A i, Ibrahimi, tha, Por atje banon e dhe luti, ata than, ne e di më mirë kush është atje. Ne do të shpëtojmë atë dhe familjen e ti, përveç grua se ti, ajo do të qëndroj me ata që do të mbesin për të dënuar. Kur të dërguar i tanë e njëj, shkuan dhe luti, a ju shqetsua dhe ungushtua për ata sepse nuk imbron dhe dot. Ata i than, mosu frikso dhe mosu brengos, ne do të të shpëtojmë ty dhe familjen të ndë, përveç gruas të ndë. Ajo do të mbes me ata që janë për dënim. Në të vërtet, ne do të lëshojmë dënim nga qieli, mbi banorët e këti vend banimi, nga se ata janë të prishur. Dhe tashmë, ne e kemi lënë atë një shenjë të dukshme për njerëzit që kuptojnë edhe banorve të medjenit i dërguam e tyre shuajbin. A ju tha, o popullim, adhuroni Allahun, shpresoni në ditën e fundit, dhe mos bëni keq në tokë si nga të restar. Por, ata e përgënjështruan atë, pra ndaj i goditi një tërmetit mershëm, e si pasoj u gdhin në shtëpite tyre të vdekur e të gjunjëzuar e njëjta gjë u ndodhi edhe fiseve Ad dhe Themud, gjë që ju është bërë qartë prej gjurmëve të banimeve të tyre. Atyre djalli u a kishte zbukuruar veprat e veta dhe i kishte shmangur nga rruga e drejt, edhe pse qenë larkë pamës. Kështu ndodhi edhe me Karunin, Faraonin dhe Hamanin. Atyre u vajti Musaj me provat e qarta, por ata të reguan mendje madhësi në tokë dhe nuk i shpëtuan dënimit. Ne të gjithë i dënuam për gjunahun e vetë. Disave u dërguam furtun, disa syre që i goditi një zëjtë mërshëm, disa prej tyre i gëlltiti toka dhe të tjerët i përmbyti ujë. Allahu nuk u bërja tyre pa drejtësi por ata i bën pa drejtësi vetë vetes. Rasti i atyre që zgjedhin mbrojtës të tjerë në vend të Allahut është si rasti i merimangës që zgjedh rjetën e vet për shtëpi. Por shtëpia më e dobët është pikërisht rjeta e merimangës. Veç sikur ta dinin ata. Sigurisht Allahu e di se qëfar adhurojnë ata në vend të ti, a i është i plot fuqishmi, i gjithë di ishmi. Këta shembuj, ne u aparaqesim njerëzve, por ata nuk i kupton kush, përveç dietarve. Allahu i ka kryuar qiejt dhe tokën me qëlim të plot. Kjo është një shenjë për besimtarët, Ledzo, o Muhammed, atë që të është zbritur ty prej librit, kuranit, dhe fale namazin. Vërtet që namazit të ruan nga shthurja dhe nga qdove për e shëmtuar, dhe vërtet që përmendja e Allahut është më e madhe. Allahu, di gjithë shka që ju bëni. Diskutoni me iftarët e librit vetëm me mënyrën më të mirë, por jo me keqë bërësit e tjerë dhe thoni Ne besojmë në atë që na është zbritur neve dhe në atë që ju është zbritur juve. Zoti ynë dhe Zoti juaj është një dhe ne ati i nënçtrohemi si musliman. Kështu ne të kemi shpallur ty Muhammed librin Kur'anin. Ata që u kemi dhënë shkrimet e besojnë atë por ka edhe nga ata mekas që e besojnë atë. Shpalje tona i mohojnë vetëm jo besimtarët. Para këti, ti Muhammed nuk ishe ledzuar kur farë libri e asë që kishe shkruar gjë me dorën tënde, për ndryshe ndjekësit e së pa vërtetës do të dyshonin. Për kundërzi, a kurani është shpalje e qartë në zemrat e atyre të cilve u është dhe në dhja. Shpalje tona, i mohojnë vetëm keqë bërësit. A ta thonë, përse nuk i janë zbritur Muhamedit mrekuli nga zoti i ti? Thuaj, o Muhamed, mrekulit janë vetëm të kalahu. Unë jam vetëm një paralajmërues i qartë. Valë. A nuk u mjafton atyre që ne të kemi shpalur ty librin që u ulezohet atyre? Me të vërtet që në të ka mëshirë dhe këshilë për njerëzit që besojnë. Thuaj, Allahu mjafton si dëshmitar, midis meje dhe jush, a i di shfar ka në qiej dhe në tokë. Ata që besojnë në trillime dhe nuk besojnë në Allahun, pikërisht ata janë të humburit. Ata kërkojnë prejteje shpejtimin e dënimit. Si kur të mosishte a fati i caktuar, atyre do të kishte ardhur dënimi, me siguri që atyre do të uvi pa pritmas e pa vënë re. Ata kërkojnë prejteje shpejtimin e dënimit, por në të vërtet, gjhenemi do t'i përfshi të gjithë më huesit. Diten, kur do t'i kaploj dënimi prej se larti dhe prej se poshti, e njëli i ngarkuar me ndëshkimin e fajtorve, do t'u thotë. Shionit dënimin për atë që keni bërë, o robërit e mi që keni besuar, toka ime është vërtet e gjerë, andaj më adhuroni vetë të mua. Qdo shpirtë, do të shioj vdekjen, dhe pastaj të gjith do të ktheheni tek ne. Ata që besojnë dhe bëjnë veprat të mira, ne do t'i vendosim në palatet e gjenetit, ku rjedhin lumej, aty do të qëndrojnë për gjithmonë. Sa i bukur është shpërblimi i atyre që punojnë mirë, e të cilët kanë duruar dhe janë bështetur të zoti i tyre. Sa krijesa ka që nuk e mbajnë do të veten me ushqim, Allahu u jepa tyre dhe juve. A i dëgjonë dhe di gjithshka. Nëse ti Muhammed i pyet ata se kush i ka krijuar qijejtë dhe tokën, dhe kush i ka nënshruar të rodulohen djelin e hënën, me siguri që ata do të të thonë, Allahu atëherë si po largohen nga rruga e drejt. Allahu i azgjeron furnizimin kujt doj nga robërit e ti, e dikujt i azvoglon. Allahu është vërtet i dishëm për që do gjë. Nëse ti i pyet ata se kush e zbret ujn nga qieli, dhe në përmjeti e gjallëron tokën pas vdekjes e saj, me siguri që ata do të të thonë, Allahu thuaj Qoft lëvduar Allahu Por shumica e tyre nuk mendojnë Jeta e kësaj bote Nuk është gjëtjetër veç se argëtim dhe loj Ndërsa jeta e botës tjetër Pikërisht ajo është jeta e vërtetë, Veç si kur të dinin Kur hipin në anije Ata i lutën Allahut me devot shmëritë si në por kura a i, i siel në tokë shëndoshe mirë, me njëher ata i veshin ati ortak në adhurim, për të mohuar atë që u kemi dhe ne, dhe për të kënachur, por shpejt do të amarin vesh. Val, a nuk e shohin ata se si ne u kemi dhe në atyre një vend të shenjt e të sigurt, mekën, ndërko që njerëzit rëfti po grabiten. A mos vala ta besojnë në gjërat të kota, ndërsa dhuntit e Allahut i mohojnë? Kush është keqë bërës me i madhë se a i që trilon gënjeshtra kundër Allahut, ose mohon të vërtetën që i ka ardhur? Val, a nuk është gjëhenemi vend për jo besimtarët? Ata që luftojnë për qeshtin tonë, sigurisht ne do t'i udhëzojmë drejt udhëve tona. Vërtet, Allahu është me punë mirët.